U përrua qëndra rajonale për autizmi në Shqipëri, e cila mundësohet nga Fondacioni Fëmijët Shqiptar. Kjo qëndër, që është me një rëndësi kombëtare, ka si qëllim të ofrojë një paketë shërbime shëndetësore, arsimore dhe sociale për fëmijët autik dhe familjet e tyre. Në fjalën e saj Liri Berisha, drejtuese e Fondacionit Fëmijët Shqiptar, u shpreh se ndërtimi i qëndrës është realizimi i një ëndre të vjetër. Kjo qëndër është ideuar dhe ndërtuar nga Fondacioni Fëmijëve Shqiptar si një dhuratë e dobishme për të gjitha ata fëmijë dhe familje që vuajnë nga ky fenomen, por edhe nga problemet të tjera të zhvillimit. Ajo është një simbol i mrekullueshëm i mirësisë, i shpresës, i dashurisë njerëzore dhe i bujarisë që një numër i madh njerëzish dhe institucionesh treguan. Disa vite më parë nuk guxoja të parafytyroja një moment si ky, ose të paktën më dukej shumë i largët. Qendra që inaugurojmë sot është një ëndër, është për të çdo lloj ëndrrimi fillestar. Ajo u ngrit gradualisht, u bë produkt i inkurajimit të vazhdueshëm e fuqidhënës që vinte nga prindrit, nga mjekët, nga specialistët dhe kolegët. Qendra rajonale për autizmin në Shqipëri është e treta që fondacioni realizon brenda harkut kohor të 4 viteve. Gjithashtu, kryetaria e fondacionit Liri Berisha u nderua me çmimin special nga Fondacioni Autism Speak, i cili është me qendër në New York. Të pranishëm në ceremoninë e inaugurimit ishte edhe kryeministri Sali Berisha, zonja e parë Teuta Topi, si dhe shumë figura dhe personalitete të njohura të vendit. Qendra e re ndodhet në Farg, në periferi të Tiranës, vetëm 6 kilometra larg qendrës.